أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të nderuar vëllezër të pranishëm në këtë mëxhlis, në këtë konak, Allahun dhul gjelale farandrojmë, atë e madhërojmë dhe për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun dhul gjelale farandrojmë ashtu si që meriton madhërija ti të farandrohet. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem, familjes e ti të pastër të ndershme, shokve të ti sinqert dhe devotshëm dhe gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam deri ditën e gjykimit. Gjithashtu falënderoj kryesinë e klubit Elita që na ftuan që sonte ta kalojmë së bashku këtë mbrëmje me ju, duke tentuar të paraqesim diçka që mendojmë se është me vlerë dhe me peshë. Titulli, sikur se e ndëgjuat, është piknisja dhe ballafaqimi fetar. Çfarë do të thonë ky titull? Ky titull është përgjigje e zhvillimit të jetës fetare të muslimanëve anë mban botës për edhe të na. Që disa herë nisemi na nga piknisja fetare, nisemi na nga burimet fetare, nga Kur'ani dhe Sunneti, për të ndryshuar vetë vetën, familjen, shoqërin dhe vendi ku jetojmë, por në momentet të ballafaqimit me gjahilietin, me ignorancën, me të keqen, atër ballafaqimi jonë nuk është më fetar, po është i ngjajshëm me metodat e gjahilietit me cilin ballafaqohemi. Do të në vend se na të ndryshojmë ata, bëhet shkak realiteti i hidhur, i keqë në cilë na jetojmë, që na të ndryshojmë. Edhe na të bimë në ndikimin e realitetit hidhur, ignoran, gjahilit që egzistor në mesin tonë. Dhe kjo është një. E dyta, duke u nisë se individi, njeriu, ndërtohet dhe mendja e tij formohet me informata. Dhe sot rinia jonë është e bombarduar me informata, sidomos me pranin e internetit dhe pranin e forumeve dhe webfaqeve, e tani së fundit edhe rrjeteve të ndryshme sociale, ku njerëzit do të bombardohen me informata të lloj-llojshme dhe ndryshme fetare. Dhe ajo ndikon për të formu mendimin e të rijut dhe ndërtimin e ati si individ. Dhe në këtë udhtim që ka njeriu në ndërtimin e vetë vetës, është shumë më rëndësi të ketë parasysh disa elemente që ajtë të bëhet njeri i mirë në vete dhe përmisuas i tjerëve. Kjo është do dhe qëllimi i pedagogjisë islame, qëllimi i terbijes islame, që një musliman, një njeri, të bon të mirë vetë vete, po edhe të gatshëm për t'i përmisu të tjerët. Se nuk mjaftohet edukata islame, terbija islame, pedagogjia islame, nuk mjaftohet me na bon eve të mirë vetëm. Por, synon që na t'jemi të mirë në vetë vete, po edhe t'jemi aktivist për t'i bot mirë të tjerët, majnë men. Kjo është një rëndësi, një pikë shumë e rëndësi, edhe nga kjo e kuptojmë edhe titullin, piknisje fetare dhe ballafaqim fetar. I edukum vetë vete dhe orvatemi, punojmë, lëvizim për t'i eduku edhe të tjerët në frim të mësimeve të Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, në këtë ligjerim, në këtë fjalim, në këtë këshill, i kemi dy gjëra me rëndësi që ato pastaj ndahen vetë vetë. E para, burimet e piknisjes tonë ku nisemi na,
ose burimet e përcaktimit të identitetit ton fetar dhe horizontet e aksionit ton. Von, ku e marim energjin, pre ku buron energjia jon dhe ku e derdhim energjin ton. Ndoshta për një pjesë e të pranishmeve që janë më të ri, nuk është kjo aq edhe e qartë, por mjafton që të jetë si udhërrëfyes në hapat e ndërtimit të vetvetes sonë si rini islame, e cila synon ndryshimin e shoqërisë tonë drejt asaj që është më mirë. Sot na të gjithë, edhe hoxhallar, edhe xhamat, edhe aktivist, ballafaqohemi me sfida të lloj-llojshme. Dhe se cili për neve ka kriza me cilët të cilët ai i kalon. Dhe askush për neve s'mund garanton për vetë vetën e vetë se do jetë i aftë i bombar atyre sfidave dhe krizave nëse se është ndihma Allahu Xhelal aty. Dhe na jemi dëshmitar të shumë djemve tonë të mirë që falin namazin ose kanë falin namazin një kohë ose kanë qenë pjesë aktiviteteve fetare pastaj pas një kohë janë largu për gjamië, janë largu për hajrit, janë largu për të mirave, janë mashtru me dunja, kanë marë poste, ose s'kanë marë poste, janë marë me aktivitete tjera, me levërdi materiale momentale, kryesore është që, dhe dhëtë aj është mashtru me të mirat e dunjas, dhe e ka haru vetë vetën në aksionin që është nisë. është nisë aj me e botë tërbije vetë vetën dhe tjertë, ka me që tjetë aj i pa aftë me rujtë vetë vetën e më sklasin pasaj me rujtër. Andaj, me qka, me ku është burimi energjisë me të cilën na mbushemi dhe me të cilën na e përcaktojmë ideologjin tonë, kushtimisht thonë. E përdori temën ideologji vetëm për me esqaru, jo se, do më dhënë, islami është ideologji, islami është fej e Allahu Gjeral, e zbritun me 7 ka qil, grumbluar në ajetet e Kuranit fisnik dhe esqaruar praktikisht nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por, do të pikpamjet e botkuptimit tanë si musliman aktivist, musliman i dallum prej shtresave tjera që kanë identitet fetar islam, por nuk janë aktivista islam. Ajo është musliman, i thot vetës musliman, mirë po më ardhë puna, a feja e ti, a interesi ti material, i e përparësi interesit para fes. Për shembull, dje jo më larkë, po më tregon një shok, thot, Finjoni për afërmëve ti, kishtë ndëgju se në Prilep, një Macedone, bën një ilaq për gurt në veshk. Dhe kjo ka shku, ka problem këti dhe ka shku. Kur ka shku atje, i ka thonë ajo, gruja, thëtë, unë e bëj ilaqin, për e bëj me alkohol, me verë. Edhe ki ka thonë, jo, falim deres, unë jam musliman, nuk e marrë. O, ka thonë, sa musliman, kanë ardhe, kanë marrë, ti je i rallë, ose pitrallë, dhe që se ke marrë. Dhe thotë, edhe ata që kanë shku e kanë marrë ilaqet musliman. Edhe na nuk guzojnë me dyshu në islamin e tyre, se li bëjmë qafira. Ama, ku është dallimi mes atyre që kanë marrë atë ilaq, edhe këti që ka refuzu, të ajo që kjo është, dhe praktikant i fes, a i kam betë, dhe antar në fe, ose, dhe më thonë, me identitet fetar, po të mangët i cili nuk është shëndru në energji pozitive që e bën atë aktivist të fejtë sisteme. Kështu kemi na shumë shembuj, dhe më nuk du me përmen shembuj tjerë, që e bën dalimin mes një muslimanit të thjesht dhe një aktivistit i cili punon për kauzën islame. Dhe kjo është një pikë shumë me rëndësi, që na duhet mësojemi të ndëgjojmë dhe të edukohemi në këtë frimë, që na si musliman punojmë për kauzën islame, punojmë që fjala la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah ta udheqë jetën tonë. Jetën time personale, familjes time, farefisit tim, popullit tim dhe shoqërisë ku unë jetoj edhe veproj. Ma asë sa mundet dhe ma asë sa di. Jeta është e gjatë, procesi është i gjatë, rruga është e gjatë. Dhe për këtë shka ka mundësi që në këtë rrugë të gjatë me ndodhë dy defekte. E para, në presion të realitetit hidhur, ti me ndryshu bët kuptimin tanë. Filon ti me piknisje fetare të shëndosh, i mështetur Kur'an dhe sunet, por nga shkaku i presionit vazhdueshëm, me cinë ti balavaqosh, filon me e dekomponu islamin, me nda pjesë pjesë islamin, edhe me thonë që ketë vëllaj për e hanë,
koha e maj. E ketë spehan koha se maj. Për shembull, me thonë një djalë i ri që punon administratë shtetënore, të gjitha nivellet, pete me e vogla, dërte me e madhja, vallahi edhe në punë shtetit edhe më u falë, s'pë muna. A na si musliman kemi rëndësi me pas njerëzi në administratë shtetënore, për shumë mjeletu jetën edhe punë të muslimanve, atë e shka, pelo namazin për moj punën. Dhe mund kjo është shka, dhe është demontim i piknisjes, dhe mund tokës ku ti rinë bite, ne si musliman rinë bi burimet e fesë, nëse ato i hekin për në nënkom të nabim, s'kimi mundësi me medë nënkom. Andë nëse, për shemët për gjithë dilema, a punën, a namazin, dhe t'je letë namazin, atër të mo e humë cilësin e aktivistit islam. Së mund është të më fërë për islamin. Si fe dhe si livizje dhe si aktivitet dhe si, në më dhënë, ideologi, përshëri thamë kushtimisht, e përdori temi ligjë vetë për me kuptu. Ose shemë një vajzë e re, e cila vjen tash për shemë në shkollimin e saj apo punësimin e saj, nëse ajo mendon që duhet më punësue, edhe vjen ndesh punësimi saj ose shkollimi saj me shamin. Edhe ajo tash me thonë, ose dikush më dhon fetva se shtypja është e madhe, shkollimi është i rëndësishëm, hek e shamin shkollohu. I themi na ti je duke e zhvesh vetveten nga Islami. Edhe ti mos ski drejt morale, fetare, logjike, më thon vetes aktivist islamik. Se ti je bo makiavelis këtë rash, ti për arqeton qëlimin, në më dhonë për arqeton mjetet me qëlimin tanë në thojza fesnik të cilin ti e ke përcaktu vëtë vetës. Kësi shembuj ka shumë, unë i përmena këta dyjat ma kryesore, për mësmehim me dësjeshtet në më dhonë, për muslimani duhet me qenë i daluar në identitetin e ti fetar, edhe në kuptimin teorik, edhe në kuptimin praktik, edhe në botë kuptime, po edhe në aspektin kulturor të veshbathjes të ti, cjeljes të ti, vokabularit të ti, dhe më fjarëve që i përdor, të gjitha aspektet, s'mundet, që në vazni, nuk mundesh me qenë ti aktivist islamik nëse ti kultura e të folurit tanë është gjdo e dita fjalë e shajtme. Me gjdo respekt, për gjithë na imi shok, imi vlazën, imi dashamir, ama nuk mundet kultura islame me të pranu ty si aktivist islamik nëse ti çdo ditë fjalë këtij shajtme. Sa është kultura islame kjo? Gjithashtu, nuk është kultura islame e veshmbathjes tonë nëse na tentojmë të imitojmë jo muslimanët veshmbathjen tonë, nuk është kultura islame. Andaj Islami duhet me qenë burim i përcaktimit të identitetit tanë, edhe teorik, botë kuptimeve, vizioneve, do plan programeve të veprimit, po edhe të kultura e veshmbathjes, kultura e ushqimit për shembull. Kultura e të folrit, këtë janë më rëndësi që të kenë gjyra islame, për ndryshe, shkon të rejtë, është vlazin, jetë është e gjatë, procesi është i mundimshëm, sfidat janë të vazhdueshme, presionet janë të shumëta, nuk është letë me mbjetu si musliman këto vendet tona. Ama ajo neve në mbanë gjallë, ajo neve në mbanë të forë, se neve qëfar komponenti mbjetese kemi këtu në këtë vendin tonë? Qëfar komponenti mbjetese? A e kina ekonominë e forta? Jo. A e kina politikën e fort? Jo. A e kina strukturën intelektuale të ngritur? Jo. Qa kemi na që na manë gjallë, që të në shkupë, maqoni? Islamin vetëm. Asgjë përveç islamin s'kena që na manë gjallë. Allahu Gjelal me rahmetin e ti dhëndime në ti na manë gjallë. Sa asë strukturë politike të fuqishme s'kemi, besoj që këtu kemi konsenzus edhe imi gjithë në modhën një mendimit, a strukturë ekonomike mirët organizume dhe mirët finansume nuk kemi, a strukturë të arsimume, në ala kemi problem me, në modhën me shkolla fillore, me shkolla të mesme, shumë, në modhën shumë pak ka me fakultete, më slasim me ti të ishkencor. Për ata që i kanë, ka nevojt për një rritestim i diturive dhe shkencave të me sa i meritën ata ti të ishkencor. Në thotë, kër i ki parasysh dhe ti në shkencje i dopt, në politike i dopt, në ekonomi i dopt, në qka mbet është ti i fort. Atër, qysh mbjeton ti, për shumë kër e ki përbal një struktur të organizume shtetënore, cila natën e dritën punon që ajo të jetë superiore ndaj teje. Dhe ajo të shvizon të gjitha resurset që i kemi na si popull, po të shkojnë favorin e tyve. Dhe për kështë ka këthamo shumë më rëndësina, në ndërtimin e mendimit dhe botë kuptimit ton të kemi parasysh këto elemente. Burimi, cilët janë burimet e fesë dhe cilët janë burimet
që i përcaktojnë, do me thënë, e koncepteve me cilë nga balafaqohemi. Vazhdimisht, përshemë t'i balafaqohesh me konceptin demokraci. Qa është demokracia dhe cilë është vlerësimi islam për te? Vazhdimisht t'i balafaqohesh me konceptin barazi gjinore. Buri dhe gruja, se falni, mashu dhe femat, barabar. Qa do me thënë kjo në vlerësimin islam? Vazhdimisht t'i balafaqohesh me drejt, e drejta e votës, për shembull, çka do të thonë kjo si vlerësohet islamikisht? Për shembull, drejtat e fëmijëve, drejta e shkollimit, drejta e ose obligimet ndaj natyrës. Të gjitha këto koncepte që ti vazhdimisht ekologjia për shembull, politika, ekonomia, ti vazhdimisht ballafaqohesh me terme të ndryshme, koncepte filozofike të ndryshme që ti si musliman duhesh me ditë se cili është vlerësimi i islamit për to. Me ditë se cila ban e cila zban, edhe nëse e pranojmë cilët janë kushtet dhe nëse e refuzojmë, pse e refuzojmë. E na fatkesisht, domethënë në munges të informimit të mirëfillt dhe edukimit të mirëfillt islam dhe përmes ligjëratave akademike që kanë të bëjnë me këto tema, na kemi domethënë një boshllëk të përcaktimit të qëndrimit tonë lidhje me këto fenomene. Nuk i qëndrim të, nuk e di se çka mund është me thonë në lidhje me një fenomen, apo me fenomenin tjetër. Edhe kur ballafaqohesh një përshemo me ardhë një gazetar, edhe me bo një intervjis për një fenomen, do më dhënë i përdiqem që ndohë të na, ti zdim që ka me thonë, se s'ka kusht mëson ty, se si duesh me u pozicionu, ka shë një fenomenit me cilën ti ballafaqohesh. Andaj, du t'i përmendit të këburime dy elemente kryesore, shkurtimisht, që t'kallet të horizontet e aksionit që mendoj se gjithashtu janë të rëndësishme të kemi parasysh, duke pas parasysh se koha të më thonë na ik. Tek burimet e fes edhe burimet që neve ne i përcaktojnë konceptet, e kemi parasysh një e para, se burimet e fes janë Kurani fisnik dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu nuk ka kompromise, këtu nuk ka koncesione, këtu nuk ka hapësir për debat. Dhe kjo është kufini joni fundit, tu është pika via e kuqe, këtë viz guzon asë një musliman me kalu. Kur njëherë, na nuk kemi drejt fetarisht, me thonë se Kurani dhe Sunneti dhe filan filozofia, dhe, barabar, Kurani dhe Sunneti dhe filan kultura, Kurani dhe Sunneti dhe filan tradita, jo, vetëm Kurani dhe Sunneti janë burim i mësimeve fetare islame, janë burim i përcaktimit të koncepteve me të cilët na ballafaqojmë njerën tonë. Dhe ato janë gjukatës përfundimtar të gjithë botkuptimeve tona me cilë na e ndërtojmë jetën tonë ideologike dhe jetën tonë teorike. Asgjë tjetër veç Kur'anit edhe Sunetit nuk ka peshë në fenë islame. Në gjëra tjera mund këtë peshë, ama në fenë islame, se flasim na për islamin si fe, dhe se na jemi aktivist e kësaj fe, dhe se na krenojemi me këtë fe, dhe se na jemi të gatshëm me fliju për këtë fe, atë duhet të dimi se burimet e informatave, këtë fe janë vetëm Kurani fisnik i shpallën për Allahu Gjellal, që fillon me surën Fatiha dhe përfundon me surën Nas, dhe se çdo fjalë në te është Allahu Subhanahu wa Taala e pandryshuar, si që ka zbrit prej Allahu Gjellal të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, dhe sunneti i sakt, i pasër, i cili është dhe më thonë shqarim detalj i argumenteve generale të Kur'anit fisnik. Dhe argumentet vetare për këto janë shumë. Tash në Munalla për shembull me lexu ajetet kuranore që flasin për këtë temë janë shumëta, po kushdo që lexon Kur'anin i gjen domethën këto argumente kuranore të shumëta, për shembull pe tim wat bi ma yuha ilayka ndjeka atë që të shpallet për Allahu subhanahu wa taala ose wa man yuti illaha war rasula faqad ai që respekton Allahu xhallahu dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ai do të jetë në shoqërin e atyre që Allahu ka dhënë begati, që është në pengamerët, si dikinët, shahidat, apo burat e mirës. Apo, hadithet e pengamerit sallallahu aleyhi ve sellem, që flasin aleikum bi sunnati, wa sunnat al khulafa, al rashidin, al mahdine, min ba'di, adhu aleyhi bin nevajid, wa iyakum wa muhdathat il umur, fa inne kulle muhdathatin bida, wa kulle bida atin dalale, kapu një për sunetin tim dhe sunetin e kalifeve të mitë të drejt e u dhe zuës, ka puni për te me dhëmbal dhe largoni për shpikjeve, se gjë shpikje është bidat dhe gjë bidat e që njeriun në devjim, e gjë devjim e që njeriun në gjëhenem. Argumentet vetore janë qëmta, edhe na gjithdoherë në mabete tona
duhet mësohemi edhe mohabetet e lira, edhe mohabetet do të thotë gjysmë akademike dhe mohabetet në lidhje me temë, duhet mësohemi që në të gjitha gjërat ti referohemi Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe asnjëherë mos lejojmë që të japim përparësi mendimit ton apo shijes ton apo veprimit politik ton para argumentit fetar Kur'an qoftë apo suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thotë Allahu xhel ja hyli dhe amë la tuqaddimu bejnë yedehi ilahi wa rasuli o ju besimtar mos para kaloni fjalën e Allahut dhe të pejgamberit me fjalët e qëndrimet e juaja se dhe më dhonë ka mundësi Allahu më jau asë gjesu juve vefat e juve. Dhe më dhonë, ti si musliman, nëse ndë njëherë njëtën tonë e je për parësi, mendimi tanë, par argumentit fetar, Allahu më gjatë ti asë gjeson vefat e mire që kebo që do thotë që është rëzik edhe imani. I jo thotë Allahu subhanë kanë, fela vë rabbi ke lajë uminun, hatta ju hakimu ke fi ma shëgjërë bejnum, dhe me lajë gjithu fi enkuzim harajën min makadajt, o ju sëllimu të slima, pasha zotin tanë, ata nuk janë besimtar, dhe i sa nuk të marin ty si gjukatas o Muhammed, në probleme që kanë me zvetja dhe pastaj, nuk janë zemër qetë në vendimin dhe gjukimin tanë. Dëmë nuk mund është me konë besimtar i mirë, i vërtet, i sakt, i plot, nëse ti ki problem me vendimet e Allahut apo vendimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është tash më zgjanona shumë se kemi shumë pika në kunametën dhe e dyja që ka të bënë me të parën Kur'ani dhe suneti janë burimet e informatave dhe përcaktimit koncepteve por ato e kanë një korniz korniza e kuptimit argumenteve fetare nuk ka dyshim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë e ka të regu se burat më të mirë mas pejgamberve të Allahut janë sahabët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam khairu nas karni thumë ledhine e lunahum, thumë ledhine e lunahum, njëzit matë mirë janë, brezi janë, pastaj ata që vinë mas tyre, pastaj ata që vinë mas tyre. Andaj ulemat në përgjithsi i ka ndëlluar tre brezat e partë të muslimanve, sahabe, tabiinët dhe etba o tabiinët, duke i emërtuar si shekujt e lumë turis, ose duke i ndëlluar si brezat matë mirë, ose brezat e artë të islamit. Edhe kjo është e vërtetë, edhe nga historia islame, edhe nga ajo që kemi lexuar, edhe nga ajo që kemi ndëgjuar, edhe nga ajo që kemi, domethënë, mësuar se ata kanë qenë njerëzit më të devotshëm. Thot Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, thot humul qawm ikhtarahum Allahu li suhbati nabi, thot Allahu dhul jalal, shikoi zemrat e njerëzve e prej tyre përzgjedhi pejgamberin e Allahut. Pastaj pe pejgamberët e Allahut zgjedhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për ta bëvë në pejgamberëve. Dhe pasi që i zgjodhi pejgambert dhe zgjodhi Muhammedin alayhisalam, shikoi përsëri zemrat e njerëzve dhe i zgjodhi shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam si njerëzit më të mirë mas pejgamberëve. Edhe ata ishin njerëzit më zemërbardh, edhe më devotshëm edhe më ditur. Andaj atë që ata musliman e shohin si vepër të mirë është e mirë dhe atë që ata musliman e shohin si vepër të keqe ajo është e keqe. Që me tregu se këta breza që kanë jetu në kohën kur ka zbrit shpallja Muhammed të resan, për shemë flasin për Ebu Bekrin, për Omerin, për Othmanin, për Aliun, për Abdurrahman ibn Auvin, për Sa'd ibn Abi Waqqasin, për Sa'd ibn Muadhin, Muadh ibn Jabelin, e Bilal ibn Abi Rabahin, e Ali ibn Abi Talib, e shumë sahabe që kanë dëgju biografi nga jeta e tyre. Këta njerëz kanë jetu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në një kohë kur ka zbrit shpallja. Kanë jetu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe kanë pa nga afër se si është zhvilluar domethënë përhapja e fesë islame. Edhe ata kanë qenë gatshëm me fliu çdo gjë, me plot kuptimin e fjalës çdo gjë. Kanë fliu ata me pasuri, me autoritet, me famë, me pushtet, me familje, me tokë, me vatan. Bile kanë qenë gatshëm me fliu edhe jetën e vetë. Dhe na e dimi se sa prej tyre kanë rasi shahida për të mbrojt kauzën e islamit. Andaj, jo rastisht, kuptimi i këtire burave të parë është korniza e kuptimit të, dhe më thonë, Kur'anit edhe sunetit. Për shembull, kur ndodhin konfliktet në nivele shtetënore, për shembull, ne kemi pasë të në 2001 konfliktin në Maqedoni, dhe kemi pasë mos marveshe mes muslimanve shqiptar dhe Maqedonëve ortodoks. Konflikt 6 mujor i cili përfundon me marveshen e Ohrit. Si quhet ajo marveshe, quhet marveshja korniz e Ohrit. Pse?
se kushtetut ka pas, nuk kemi puna kushtetut tret, po kemi bo ndryshime kushtetutare dhe kemi bo anekse që në ndimojnë t'i kuptojmë ne në tjera që ka kushtetut. Kemi përcaktu korniza të kuptimit të drejt të neneve që ka kushtetuta që më smeleju për shembull një shumic, një popull shumic të mbisundon një popull pakis në përmes të drejtës juridike. Edhe këtu, të na në islam, dhe më dhonë, Kur'an, në kuptimin, dhe më dhonë, është ndoshtë këtive komponenteve që përmendi, Kur'ani dhe suneti që janë kushtetuta e muslimanve, kemi kornizat e kuptimit, ajo është të kuptojnë Kur'anin dhe sunetin ashtu siç e kanë kuptu sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë qenë të zgjedhur për Allahut me qenë shoqëruesit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse na mbron prej botkuptimeve të reja që mund na i bin njerëzit nga shkaku i presioneve të vazhdueshme me cilët ballafaqohen njerëzit kur tentojnë ta promovojnë drejtat e Islamit edhe pastaj bëjnë lehtësime, bëjnë koncesione, shojnë pe edhe del për shembull, del një vajzë e vënë shamin mbi kokë edhe del me pantollat ngushta. Del me hellonka dhe me shamin mbi kokë, edhe thotë kjo është mbulesë islami. Themi vjen keq. Mi po kjo s'mund me qenë mbulesë islami. Kjo është shamin mbi kokë, ama nuk është mbulesë islami, se qëllimi i mbulesës islame është që ajo femën të pengon me veshmbathjen e saj dhe dhe shikimin e pëshort mashkullit, që kjo është qëllimi, ama ti nëse në shamin bi kokë edhe je me hëllonka, ti shikimin e pëshort të mashkullit nuk e ke ndalu, ose përshemë në anën tjetër, dhe dhe të bon veprime që janë në impresion të realiteteve të reja, edhe u japim përshemë emna islam, muzik islame, kur gjithë na edhim se argumentet fetare dhe më dhonë, e të rëgojnë se ajo është problem për muslimonë, dhe s'mundet me qenë një sen që argumentet vetare ndërën mi dhonë ti cilësin islamë, se atër i bon dy gabime. Një që ti e demanton qëndrimin e ulemave, dyta jep epitet islam, që nuk e duron ajo. Argumentet vetare edhe qëndrimit e imamve të medhebeve e kanë refuzu vazhdimisht. E ti me qëfar baze, për tash vjen edhe arsyetimet, vin tradita, kultura, presioni, e theme neve përse flasim për fe, du të flasim feja si është. E pëse s'munësht i me bo, thuj vallaj në s'po muj me bo, ma mire kije, se del marë faqe barë para Allah, s'muj me bo, e duhet me shupe, ama mos jep etiket ose epitet islam. Sa të ribon dy gabime, dhe më dhonë shpif, mbi fejnë islam e gjera që nuk janë saj. Se pastaj mundet njeri mu zhvillu kjo punë, për shembull edhe kamatës mi thonë interes islam, përfitim islam, se kush ndalë pasaj, andaj, kornizat e kuptimit janë shumë të rëndësishme që neve na mbrojnë prej deformimit të koncepteve islame dhe do më dhënë nesër të delë për shumë një grup prej muslimanve që ketë haramet i bëjnë halal edhe pasaj neve tjerve që falemi edhe veshimi me hijab edhe largomi pi harameve me na emërtu ekstremista. Që pëndodhë? Se që është politika e botës? Dhe politika e botës është minda musliman dy tabore. Tabori i të moderumve më thotë butve, të kulturumve që i donë perëndimi edhe Evropa edhe taborin e ekstremistave edhe tash nis lufta mes të moderumve edhe ekstremistave, këta i thënë këtyve ekstremista, këta i thënë këtyve ju e këtë nishtu fejnë këtë, e këtë ndryshu fejnë edhe aj armiku pase shikon se hire dhe më thonë prej anësh, për më smeleju na me pas kësilloj dhe më thonë dalet gabume prej binarve të Kur'anit dhe sunetit, është shumë më rëndësi mi pas parasysh kornizët e kuptimit, e ato janë të mund kuptojmë Kur'anin dhe sunetin, ashtu si që e kanë kuptu sahabët e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, tabiinët dhe etba u tabiinët, prej të cilve kanë dalë edhe imam e mëdhej e mëdhebeve, edhe nëse na ndjekim rrugën e tyre në kuptimin e Kur'anit dhe sunetit, sigurisht se do të jemi në rrugën e saktë edhe rrugën e duhur, insha Allahu ta'ala. Po kjo është ajo që neve na mbush me dituri, na mbush me energji, na mbush me botkuptime, ne i përcakton nocionet, kalojmë tash, imi mbush me energji, imi mbush me vullnet, kemi dituri, dali tash në mejdanin e aksionit veprimit. Edhe këtu, cilët janë horizonte që na duhet të kemi parasysh edhe vijat që duhet të japim mundësi. E para, pa dyshim që nuk ka shybe, pasi që gjithë pejgambert e Allahu Dhul Gjelal e kanë pas prioritet mbi prioritetet këtë gjë edhe jonët me qenë, ajo është thirja në monoteizm, thirja në tauhid, thirja në besimin Allahut, një
edhe lufta kundër shirkut, idhujtarisë, të gjitha format, ato klasike dhe këto bashkohore. E të gjithë ka me thonë, oqë, po ku ka shirkë më sot? Njerëzit janë të vetëdijshëm, janë shkollum, janë intelektual. Jo, ka, çuditësh, çuditësh ti kur shef në për teqe, halo, të të na, do më thonë vendet tona, së flasë shkup, po në vendet tona, kur shef ti njerëz me titull shkencor, ose njerëz do më thonë atë të menqëm edhe shkojnë atje dhe lonë për shembull peshkira, ose lonë qiri, ose lonë pare, të menu se aty kanë u plësu dëshirat e tyve, dhe ju e dini shumë mirë, gjithë na kena po, në për shumë qytetet tona, ka tyrve dhe teqe dhe ka vend ku vënohen pare, domethënë edhe njeriu shkon aty në ose peshkire ose parë ose qiri, duke menduar se i plotëson dëshirat e tyre. Na si fëmijë nga zibab, sa ishim të vogël, tush me kapërcik për rreth teqes të shkollat e Fiuzit, të menduar se ku më di çka na ndodh neve pi aty me njerëzve aty. Edhe ka tentative, por shemo tash më e reja, nga zibab, marrë në gazibab, dhe marrë ndërtohet një tyrbe që ka qenë e shembull, domethënë kjo është një gjë që fatkesish dikush mundot me na rikthy një gjë që ka qenë domon e kalume e jo në dhoxhallar të plesh para neve kanë luftu. Po puna e gurit kaltër për shembull, sa shtëpia ton e mojnë gurin e kaltër për me mbrojt fëmijën për mësyshit. A nuk është kjo një lloj ti llojeve që njerëzit e çojnë i çojnë shek se guri nuk bën dëm as do vi. S'mundet guri kaltër me mbrojt për mësyshit. Po kemi na kancu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thon masha Allah te barekallahu kur shofsh diçka që të pëlqen, që është e bukur, thuj, masha Allah, te barek Allah, dhe s'ka me rogë mësyshja, jo ti me vnu gurat katër, ose me vnu, dhe më thonë, elementet, në për dyqonën, në për kere, në për shpia, në të fmit, dhe më thonë, Allah ka kësi elementet për nishme. Nuk thamë që është kjo shirë klasik, ama është një prej metodave që qënë të shirë. Pra shkak, pasi që thirja e gjithë pejgamberëve ka qenë, thirja në monoteizm, vetëm Allahu t'i besojmë. Dhe këtë temë ka shumë pika ndërte, që unë thashë s'kam kohë me folë për to, por është shumë më rëndësi se cilin vetë vetën e ti. Për shemë të apashtu një pytje, kur jeti shumë në zorë, kur jeti shumë në zorë, ku të shkon menja jote sefte, ku shkon menja jote me këkundim? Nëse automatikisht shkon menja me këkundim ka Allahu dhe gjerë, atër e ki punën mirë, ama, fatkesish ka shumë rase ku njerëzit kur janë zorë shumë, vese mi shku menja të Allahu dhe gjerë, shkon menja të filoni, ose faloni, ose aj, ose ki, e kështu më rafë, ashtu du me përmen emna, për mësme e konkretizu, dhe më thonë, ndimen që ti e kërkon, ama du është vazhdimisht me qenë i bindur, se Allahu dhe gjerë është i vetëmi që mundet 100% me ngrojt për çdo dami që mundet me ndohet, dhe se vetëm Allahu mundet 100% me dhonë, atë që ti e ki dëshirë dhe ki sunim. Dhe këtë temë është e gjonë, po në e dimi shumë mirë hadithin që në tregon Muadhi ibn Jebeli radiallahu anhu, thot isha hypën mas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe më tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, o Muadh, e tedri ma hakullahi ala ibad wa ma hakull ibadi ala Allah, fa o Muadh, e din se cili është borgji njerëzve kashi Allahut, edhe cili është borgji Allahut kashi njerëzve, thash Allahu dhe pejgamberi i ti e din, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, borgji njerëzve kashi Allahut është që vetëm Allahun të adhurojnë dhe ati asgjë ortak mos i bëjnë, dhe tha pastaj borgji Allahut është që ai që vetëm Allahun e bën ibadet, atë mos të ashtin në zjam të gjëhenimit. Elementi kryesor, pika, andaj kure dërgaj Muadhi ibn Jebelin, radiallahu në Njemen, si misionar thirës në Islam, i tha, ja Muadhi, in në keretethebu ila kaumin në ehli kitab, o Muadhi, je duke shkuat të një popull nga ehli kitabi, le tjetë qështja e parë të cilin i thret ti ata, fjala la ilaha illallah, që s'ka hyni që meriton adhurim me të drejtë veç Allahut subhanahu wa taala. Don tauhidi, monoteizmi që është pshylla besor. Thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "Wa laqad arsalna fi kulli ummatin rasulan", çdo popull kemi dërguar pejgamber, të cilët u kanë thonë popullit të tyre: "Ani ibudullah wa ijtanibu at-tagut", vetëm Allahun bëjnë ibadet dhe largohuni prej adhurimit të çdo gjë tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Domo kjo është koncept i qartë, edhe na duhet me pas shumë të qartë në zemën tonë, mendjen tonë, që vazhdimisht domthonë jeta jonë të edukohet në monoteizëm, vetëm Allahut i dorëzohemi, vetëm atij të nënshtrohemi, vetëm atë të adhurojmë, vetëm prej tij ndihmë të kërkojmë, vetëm prej atij të kërkojmë gjërat e nevojshme në jetën tonë, vetëm prej atij të kemi frikë, vetëm te ai të kemi shpresë, vetëm atë ta duam me dashuri absolute kështu më radh.
këtë janë koncepte që kanë bërë me monoteizmin. Une, zakonisht do më thonë, e përmendi, për shembull, besimin monoteizmin islam me disa elemente të rëndësishme. Për shembull, besimin në Allahun dhu gjelal dhe puna e rizkut. Sa e sa njerëzi tutën rizkut, a harojnë se Allah është furnizuesi, Allah është rëzak dhur kuvëtin me tin, Allah është që e për rizkut. Për ti, si ka mundësi ti mutut për rizkut, kur je rob, ini Allahut që aje furnizon këtë qka ka, këtë qka është e kryume. Ama kjo imana e gjiston zemën tona, kjo të uhita e gjiston zemën tona, apo me na ushpraz neve qesja, na rok neve panika. Nuk gina më thotë, elhamdulillah ala kulli hal. E fërëndre Allahun që zoras, edhe kur kam, edhe kur s'kam. Për shemull, e para, e dyta, ku është monoteizmi dhe friga prej vdekjes? Për shemull, delti për balë zulumit. Kush do qofë që e bon zulumin, a shtet, a njeri, a grup, a, i del për balë. Po pse i thutin nuk del, po thot kanë frikë se ai ka mundësi me mbyt. Jo, ai s'mundet me mbyt. Ai që t'jep jetë, edhe që ta sjell drejt Allahu dhe xhelal. S'mundet me të mbyt as shteti, as policia, as ushtari, as kushdo kush, nëse Allahu s'e ka caktuar. Andaj, domethënë frika prej vdekjes dhe besimi, fatkeqësisht nuk bëhen bashkë, ama shumë njerëz i prej neve kanë frikë ballavaçohen me hakun, me të vërtetën nga frika se ndoshta kjo shkakton lëndimin, apo burgimin, apo vdekjen timin. Na kemi shembuj, jo nga historia e kalume, s'po du me përmin, po nga historia moderne, sa e sa djetar musliman, kur i kanë shtim burg, kanë thonë, edhe kanë denu me vdekje, kanë thonë, ky vendimi juvi, nuk mund të realizot nëse Allahu se ka vendos. Nëse ka vendos, Allahu, unë e muj me vdekje, edhe nëse jam i denu, edhe në shpitene. Ama nëse Allahu ka vendos, unë e me jetue, ju vendimet e juve s'kam vlerë dhe shtrandot. Po shemo për t'yve ka qenë Ebul Ala al-Mevdudi, rahimullahu ta'ala, kur në Indi, para se munda Pakistani për Indis, dënojnë me vdekje, dhe e thot këtë fjallë, thot, na besojnë se vendimet absolute i sjellë Allahu dhe gjelal. Andë gjithë vendimi juve, nëse nuk është përputhje me vendimin Allahut, nuk ka mundësi moralizu, dhe ashtu ndodhë, dhe më thonë, leqi nuk mbytet, dhe më thonë, Ebul Ala al-Mevdudi, por coptohet India, dohet Pakistani si shtet islam për Indis, edhe e vazhdojnë, dhe më thonë, jetin edhe aktivitetin e ti edhe mas kësaj, dhe më thonë, gjendje. Kështu është besimi islam, monoteizmi islam, ama nëse s'kiti monoteizmin vërtet, ki problem me riskon, ki problem me kërcnime që ti bon gjahiljeti, ti vazhdimisht, ki paratë ti pasej në nështrosh, zdo presionit vogël. A keni pa fëmin Palestinë, por shën më liguri del tengut përpara. Pse sa e ka lidh zemrën me Allahun dhe xhallahu, nuk lufton me forcën e tij, nuk lufton me armën e tij, lufton me imanin që ka në zemrën e tij. Dhe pra çka ka ai si fëmijë i del tengut, tengave më të mira të botës ose dikon ata, mirë po ai fëmia me gurin dorë, me imanin e fortë lidhur me Allahun dhe xhallahu, është i gatshëm me dal ball edhe asaj tenke. Ti mundesh me pas dështë këtë armatimin, po kurse ki imanin e lidhë me Allahu më gjelal, atëre nuk vlenë kërgjë. Pra që këtë monoteizmi duhet vazhdimisht me qenë thire jonë. Për të gjitha këto kuptime dhe për ta të tjera që nuk kam arrit mi përmen. E dyta, kjo është shumë më rëndësi, horizontit e aksionit, më dhëmë përmira shkurt, është kujdesi për të arrit unitet islam frytë dhënës. Jo unitet islam deklarativ, jo unitet islam dekorativ, në më thonë, jo për me abo qefi një gjithi, vëlla najna vlazën, najna ketë njësoj, najna, më knena unë të aboj ti vorin, ti më abon mu vorin. Jo, kjo më abet të Allahu nuk pin ujë, jo vlazën, se na muna me mashtu me rejnë një tjetin, ama s'muna me rejnë të Allahu në gjelat. Nëse kjo zemër e jonë nuk është e sinqert këtë parim, që dojmi unitet islam të sinqert, unitet islam të vërtet, i cili na grumblon në botkuptimet tona, por edhe në aksionet tona. Pa marë parasysh dalimit që i kemi, por kryesore është që të mlidhemi në pikat kryesore që i kemi. Edhe normalisht na kemi shumë pikat përbashkëta gjithë umeti islam, po flasë për musliman këto në vendin tonë. Dhe më mjafton që besimin në Allahun një dhe luftën kundër shirkut e kemi pikë përbashkët këtë musliman. Mjafton që të gjithë musliman aktivistat islamik janë të mendimit se gjithë musliman duhet mu falë, dhe se zban nuk mundet me qenë njëri musliman nëse nuk falët. Se gjithë muslimant jemi të pajtimi se duhet me agjeru Ramazanin, të gjithë muslimant jemi të pajtimi se duhet me dhonë zeqatin, të gjithë muslimant jemi të pajtimi se duhet me kryhadin për atë që ka mundësi. Atërë, nëse smundimi na dëbojmi bashkë në punë sekundare, atërë mund bëmi në punë, dhe më dhonë primare, në punë edhe objektivat kryesore të shëriatit islam. Atërë, nëse jemi sinqert,
do ta shkelim vetveten dhe unin ton dhe të kalojmë atë për asaj edhe të bëjmë domthon një unitet së sinqert, frytëdhënës, jo deklarativ e as dekorativ, jo për sy e faqe e për dekor, e as për llaf e muhabet, po thjesht me qenë e sinqert për hitë Allahu subhanahu wa taala. Këtë unitet islam na ndihmon parimi i vëllezërisë islame innamal mu'minuna ikhwa, me të vërtet besimtarët janë vëllezër, na ndihmon mbushje e boshlloqeve që i kemi si umet, se cili gjemat nga kandi i vetë, për shembull, bota islame sot ballafaqohet me gjemate të lloj-llojshme. Ka gjemate që miren me diturit dhe shkencat fetare, ka gjemate që miren me davet, ka gjemate që miren me politik, ka gjemate që miren me gjihad. Se cili gjemate e mush një boshlluk, andaj nëse arrijet sukses që dhe më thonë, se cili gjemate e mush boshllukun, një boshllëk për boshllëqeve në mejdanin islam, nuk e ofendon dhe nënshmon gjematin tjetër, atër ka muzika dhe ka dalë më afru. Ama nëse njoni e nënshmon tjetërin, tjetërit tretin, tretit katërin, atër normalisht kjo e dëmton, dhe më thonë, levizjen islame edhe gjallërimin islam. Gjithashtu, ajo që janë ndihmon në këtë drejtim, është njohja e llojeve të divergjencave, ikhtilafeve, mendime të ndryshme. Se zakonisht gjemati i thjesht ankohet dhe deri dje ishte një mendim, e sot ka shumë mendime. Ankohet se muslimantë janë shumë përçam. Unë sot kishim na mysafir, po thotë muslimantë janë përçam, po thash edhe jo muslimantë janë përçam. Edhe jo muslimantë. Nuk bën na me narok neve kompleks inferioriteti. Për shembull, çdo shtet evropian i ka 20-30 partia. Të pse janë bo ato partia? Sepse kanë bo të kuptime të ndryshme. Ki parti gjallëtisë, ki parti majtisë, ki parti qendrës, parti gjelbërt, ki lloj-lloj partiash. Ato pse janë bo partia? Se i kanë mbledh në boshtin e vet njerëzit që kanë mendime të ngjashme, jo të njëjta. Më dhe mbrenda partisë nuk janë këtë një mendim, ama janë ngjashëm edhe i kanë mbledh partia. Do edhe ata kanë divergjenca mes vetë. Mirë, po çka kanë? Ata kanë për shembull një parin të përbashkët, një shtet, shembull Gjermania ose Zvicra ose Austria, cilën do shtet evropian merre. Ka 10 partia, 15 partia, po ata kanë një parin të përbashkët se në gjitha partiat bëjmë gara për me ndërtu shtetin tonë. Shoni. Gjithë në partit bëjmë gara për me ndërtu shtetin tonë. E që ki qëllim këneve muslimanve ka ndarë në mungon, në të gjitha gjematet, duhet me bogara me zveti për të ndërtu umetin ton, jo për të dëmtu umetin ton. Kjo është dalimi, adhe, na për shemull, sikur se na që jemi të përqamjen edhe ata, ama ata ka një qëllim të si na fatkesish ka nere hupim, a qëllimi jon është ma fisnik, edhe fundit shpërblet edhe në dunjo, edhe në ahiret, a atyve, nëse shpërblet, u shpërblet me pushtet në dunjo. Edhe pas qërë, do të na nuk duhet me pas kompleks, se natë përqam ata, të edhe ata janë, do më thonë, bota i ka 207 shtete, i ka kombet e bashkume të regjistrume, pas kona ata ketë një mene, ishim bo një shtetë, për shemëll, në Evropë ka shtete, që flasin një gjuhë, ama janë shumë shtete, do më natë që janë komi, për shemëll, se qiptarët i mindam shumë shtete. Kjo nuk dhëtë ishte problem nëse na nuk e ndihmon njëri tjetëri, ama nëse ndihmon njëri s'pish mund, të e ki Francën flet frëngjisht, në Belgi folet frëngjisht, do më thonë, në Zvicër folet frëngjisht, në një pjesë. Po kishtë, një popull frank, dhe më thonë, frances, në tre shtete, Gjermanishtja, folet në Gjermani, folet në Zvizës, folet në Austri, dhe më thonë, ata nuk kanë problem si janë ndonë në shtete, por e din qëllimin final ku duhet me shku ata, dhe na si musliman, nëse kemi gjemate, dhe më thonë, duhet dim, ti koordinojmë veprimet me zvete, edhe të më tharim qëllimin final, ajo është që të jetojmë në fjallën, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Dhe thash, në ndihmon neve shumë njohje e llojeve të divergjencave. Divergjencat janë tre lloje kryesore. E para është divergjenca, domethënë i thuhet në divergjenca e lloj-llojshmërisë. Për shembull, edhe kjo ban, edhe kjo ban. Dikush e bën ashtu, për shembull, ta zon, ikameti namazit. Ka mundsi mu thon ka, domethënë ka dy herë ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, dhe ka mundsi me thon ka një herë. Do më ose 4 ato hajrela, salaha, el fela, ose ka 2. Dyja të janë ka argumente fetare. Dikush e zjedhë këtë, si kusë është e natë, më ka 2 herë e shëdojnë la ilaha illallah, dikush e zjedhë ka një herë e me thonë. Dyja të nuk janë divergjencës që duhet me neve me na përqa. Se edhe kjo ka bas, edhe kjo ka bas, si për shemull, dhe më thonë. Kjo është loj i parë. Loj i dytë është divergjencë e kundërthanëse me zveti, por e toleru me në fejë. Divergjencë kundërthanëse me zveti, por e të lëru me në fe.
edhe do më thonë kjo vjen prej ijtihadit ulemave, se cili alim ose imam ka marrë një ijtihad duke mbështetur argumentin fetar, por edhe tjetri që ka mendimin ndryshe të kundërt me këtë këti, për shembull, imam Ebu Hanife rahimullahu ta'ala thotë që njeriu kur është udhëtar nuk i lejohet bashkimi namazeve. Vetëm bashkimi namazeve lejohet vetëm në harç. Këto ulema tjerë thonë që njeriu kur është udhëtar i lejohet bashkimi namazi kurse në harç. Do të thotë dy mendime të kundërta të njëra me tjetrën. Ama dy mendimet janë tolerueshme, se dy mendimet kanë argumente tyre fetare, edhe musliman mbi bazë të këtyre dy mendimeve të kundërta nuk bëjnë aleanca, nuk bëjnë përçamje mes vetë. Edhe është lloji i tretë i divergjencave, ku do mund ka divergjencë kundërthanëse mes vetit, po njëni mendim është i gabuar. Edhe nuk tolerohet. Edhe ti do të thonë duhet patjetër me majt njëni mendim. E tash, përderisa divergjencat tona shumicën e rasteve, 80% rasteve apo 90% rasteve janë nga lloji i parë edhe i dytë, atë ndan nuk duhet mi bë ata sebeb për të përçarë mes vetit, po duhet mi bë sebeb për të konkurruar. Njëri me tjetër në mundaj dimi në gjuhën e biznesit, e tregtisë, ekonomisë, se konkurenca krijon kualitet. Edhe në punën e fes, nëse është konkurenca nga lloji i parë apo i dytë, atë jep kualitet, pse se ti si xhamat ke mundësi me zgjedh mes një hoxhës që flet që kështu ne, edhe një hoxhës tjetër që flet ashtu, edhe ti e zgjedh atë që të flenë zemër ty më shumë, edhe normalisht kjo e bën edhe hoxhën A, edhe hoxhën B, po edhe atë që është C, më kujdes ma shumë për argumentet fetare që i përdor gjatë ligjërimit të ti dhe nivelit apo kualitetit të lartë dhe më dhënë që e prezentojnë ligjëratën e ti para gjemotit. Ande, kër i kemi parasysh këto tre komponente, dhe më dhënë, atëre neve kjo në ndimon që të kemi vëzi unitet islam frytë dhënës dhe gjithë dhe të rëndësishëm. E treta, është shumë e rëndësi që horizontit e aksioneve tona është thirrja jonë të jetë gjithë përfshirëse. Mos të përcaktohet një lëmi të fesë e të praktikisim lëmi tjera të fesë. Si e përmenu pak më herët se kemi në xhamate që secili mundohet të mush një bëshlëk, por feja islame është e përgjithë, do të thotë gjithë përfshirëse dhe i kaplon të gjitha sferat e jetës dhe muslimani duhet të mundohet të për, do të thotë të mbush të gjitha obligimet që i ka kashi fes islame që i kërkon prej ti Allahu subhanahu wa taala apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj thot Allahu xhel ya alladhina amanu tkhulu fi silmi kafa wala tattabi khutuwati shaytan, o ju besimtar hyni tërësisht në islam dhe mos djegni hapat e shejtanit. Ulemat e tefsirit kur e bojnë tefsir këtë ajet tregojnë se islami është tërësi e pandar dhe muslimani duhet ta absorbon, ta pranon islamin si tërësi, edhe normalisht pastaj dal nga dal të bëhet tërvije në islam dhe të shëndrohet nga një njeri ignoran gjahil në njeri musliman të mirë edhe i cili mundohet me i përmisu edhe tjertë. Andaj, duhet mundohemi që nëse dikush prej aktivistave islamik i ipët një pjesë dhe i në logari, monimen, i ipët një pjesë në logari të pjesëve tjera, mi thonë ka dalë se kjo është gabim, islami është fej e përgjëshme, shemull të zonë, nëse na i ipemi politikës në një kohë kur popull jonë se njef si din shartet e islamit edhe imanit. I themi gabim është këpun, pëse ti pomirësh me një drejtim, me një pjesë që është e islamit, ama në logaritë të pjesës ma të rëndësishme se ajo. Ose, nëse një pjesë shembol e umetit mirët me gjihat, a e lenë për shembol David, i themi, ketë është në regull, kjo është pjesë e islamit, edhe ketë edhe atë, a jo ketë në logaritë e asaj. A e kene qarë dalimin, në duhet të gjitha do segmentet e islamit të mundohemi të kuptojmë dhe të zbatojmë, e jo të zbatojmë një në llogaritë të tjetrës, domthonë edhe jetë për shembull rrisin një gjenerat muslimanash që nuk dinë rregullat e abdestit, ai fol për xhihadin ose fol për politikën islame, kur e ulti ka dalë me vllati, a din ti me marr gusull, ai derë se ndoshta nuk din me marr gusull mirë, a din ti me marr abdest, ai nuk din abdest me marr mirë, a fol për politikë globale islame ose fol për xhihadin edhe kalifatin. E themi kjo është gabim, domo na duhet të gjitha segmente fesë mi dhon përparësi, kjo s'do të thonë që na jemi kundër xhihadit, kjo s'do të thonë që na jemi kundër politikës islame, por çdo segment ta mbushim sipas kohës, mundësive, rrethonave dhe aftësive që i kemi. Mos shkojmë të ngarkohemi me gjëra që na sot funa me i bajt. Gjithashtu kemi domethënë problem me disa njerëz që kur thamë se Islami është gjithë përfshirës, me ata që e ndajnë fenë.
pjesë të rëndësishme dhe pjesë të parëndësishme këtij fesë. Këto janë thelbi e këto janë lëvorja. Kështu ka do më thonë tentativa për t'i ndarë gjonët. Dhe kjo është me rëndësi e kjo është e fesa mas është me rëndësi. Gjdo sen që ka shpallë Allahu Gjallë në Kur'an edhe gjdo sen që ka tregu për nga meri sër Allahu Arisme është me rëndësi. Munë është me thonë vëllaj unë se nevoj. Është në regull ti me stej dhe Allahu tanë ama zban me thonë se ajo nuk është pjesë e fesë. Andaj, e dini shumë mirë do më thonë rastin e Salman Farisiut radiallahu anhu i cili kur takohet me atë jahudin i thot çka është kjo punë që pejgamberi juve çdo sen juve ju mëson madje edhe mënyrën se si të pastroheni nga të harreti kur shkoni në WC. Kjo është pjesë e fesë. Zotën na gjithë e dim se sa na musliman mburemi sot krenohemi pse kemi të harret në më thonë në shtëpia tona. Ata tjerët për shemë si zdi me marë të aratë na, ata vetë e ndinë vetë në shmu, për edhe na e përdorim si element, në më dhonë e përsien dhe e tyve se na kemi të aratë. E më ardhë një kush me thonë, vëllë kjo është punë parënsi është, i themi gabim e ki, a nuk është farzë, nuk është prioritet, a më është pjesë e fesë. Ande çdo sen që është Kur'an dhe Sunet është pjesë e fesë, edhe na duhet me respektu dhe me nderu, edhe me zbatu me aq sa dim dhe me aq sa mundemi, sipas rrethanave që i kemi, ama me i mohue ose me i nënçmue, ose me lut, ose me ofendu, për shembull, më herët më shpesh e kemi ndëgjuar tash alhamdulillah nuk është. Shembull, Zoti s'ka nevojë për lesh. Fjalë që është thonë më të madhe përpara. Kjo është ofendimi i një sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ti mundesh me thonë, "Vallahi unë smuj, kam rrethant e mia, kam punët e mia. Smuj më të mjekra, më të zgjon me e utall me të me nënshmuse. Kët pejgamber të Allahut kanë pas mjekra dhe kët ulemat musliman deri kohën e komunizmit deri te na kanë pas mjekra. Ju kishin forafit të xhallarëve plesh kët janë me mjekra. Ose për shembull, disa gra sot, pse s'kan ata mundësi me umbulu me shamia, kryshojnë motrat tona me ferexhe, me nikap, a, thënë këtë janë bo si, për shemë si kalugjerka. Ty zguzon me shalë, që këtë nana gjyshe tona, deri para 50 viteve, janë konë këtë me feregje. Edhe, besoj që e dini, sa gjallartë pleq, janë burgos, e janë vrasë e bëf fetfas, që ata s'kan vonë me hek feregje. E ta shti, gruja jote, ose nëna jeme, ose gruja jeme, me ardhë mutal, me gratë që majnë feregje për Allahun dhe gjallartë, kjo nuk lejohet. Kjo është ofendim, kjo është nënshmim i rregullave të fesë. Ti mund të më thonë, "Vallai unë s'jam bind ose smuj me majt, ama zguzon ti me i ofendu motra të tjera që ne mund të Allahut për devotshmëri, për frikë me Zotin, e ka mbluj veten e vet me ferexh ose me nikap. Andaj ka dallim mes asaj që thulsh ti, unë vallai unë kam mendimin kështu ose smuj me bo edhe asaj që ndodh her pas herë në shoqëri ofendime ose nënshmimi i disa veprimeve që janë sunet apo vajib në fe që ti smunësh me bo dikush tjetër i bën. Pika tjetër është që horizont i aksionit ton është t'u lecojmë njerëzve kuptimin e fesë. Në çfarë kuptimi? Jo t'u lecojmë fen, të ikim rregullat e fesë. Po t'u lecojmë kuptimin e fesë me gjuhën që na komunikojmë. T'jemi më të lehtë, më të butë, më të urtë, edhe më të shpesht. Se për shembull, unë nuk jam i thari i sportit. Nuk e ndjek asnjë sport. Ama e men se sa kanë informata ata që ndjekin sportin kam edhe une. Pse? Pse ndjeki jo, po pse ma imponon media? Që në televizorin, ka zonë reklama kur ka loj dhe më thonë Reali me përshemull me Barcelonën. Shkim Facebook, ka zonë rezultati Reali me Barcelonën. Shko ati, ka të shkojsh ti bombardosh me informata. Dhe më thonë, kur ti ki informatat vazhdueshme të pandaluna në sasit më dhoja, në media, në bini tem, ti edhe njëri u ma refuzuas e asaj me qenë kemu pajis me informata. Dhe dhëtë nasi musliman, kudo që jemi, kudo që shkojmë, kudo që gjinimi, duhet vazhdimisht me folën bi islamin, me të regu gjerat e islamit, prej gjerave elementare. Shartet e imanit, shartet e islamit, rregullat e abdesit, rregullat e namazit, deri te konceptet më të mëdha nëse i din. Ama kur të folet vazhdimisht, për shembull, këtë ligjërata, secili, domethënë xhami, secili shoqat, secili aktivist, secili qosh, secila mahat, këtë vazhdimisht ligjërata fetare, media, interneti, shfrytëzohet maksimalisht, atë letohet mësimi i islamit. Se ti edhe pa dash, kemi mësu, për shembull, na kemi raste tash me internetin, me rritet sociale, konkretisht me Facebookun, shumë njerëz i kanë hinë Facebook analfabet fetarisht, homodibitus,
Mirë po duke e lexu vazhdimisht për çdo ditë gjona, tak, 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 në fund i ka thonë njoni për shembull një aktivistit në internet, a mësën besi mirët abdes, e kam su si mirët abdes, e kam su si falë namaz, i ka njësë më falë namaz. Ndështë nuk ka shumë rast, ashtu, ama do të kërtit bombardosh opinionin me informata fetare islame, i uletohet kuptimi i gjonave, se ju e ti e gjithë, do mësë jetot të në popër, nësë jetu dikujt 40 herë, një gjonë bëhat, ashtu. Edhe në nëse në vazhdimisht folin për islamin, me kultur, me edukat, me regull, me fjallët urta, zgjedhën e kështu më radhë, atëre, dasht e pa dasht, opinioni jonë do t'i kupton gjonat edhe do t'i vlerëson edhe do t'i kujdeset për to. Dhe, dhe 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 i kemi rrë shumë shkurt, normalisht, vim të pika e fundit, piknisja fetare dhe ballafaqimi fetare. Këtu, dojmë të përfundojmë me disa anakronizma dhe disa, dhe më thonë, probleme që shfaqen në lëvizjet islame bashkohore si tentativ për t'i korrigju ato asesi dhe më thonë për t'i zavendësu me diçka tjetër. Dhe, nëse nisimin nga kjo piknisje, Kur'an dhe Sunet i kuptum nga, të kuptojmë atësi që kanë kuptu musliman të parë, që është dhe më thonë fabrika që e prodhon muslimanin, që është fabrika që e mbush me energji muslimanin, që është fabrika që e përcakton konceptet muslimanit, dhe nëse janë të horizontit e veprimit, atëherë këtu ndodhë për shemëll një, herë pas herë në ndodhë neve në levizje tonë islame, që të kemi kundërthanje mes originalitetit burimeve dhe balafaqimit me metodat bashkohore. Zdim bëjmë bashkë. Mendojmë se nëse thrasim në Kur'an dhe Sunet dhe kuptimin e tyre si pas domethënë kornizave të kuptimit të sahabeve dhe brezave të parë, kjo domethënë që na me deve me ecë. Çto shpesh na ndodh si gjevap, ku folim na, ej, duhet me ndjek rrugën e sahabeve, thot po, be, po, unë sot me deve së në heci. Po kush e të thonë me ecë me deve? Ka lidhje kjo punë me fen. Na si mi të thirë me ecë me deve, asë që këtë inë me shku, po imi të thirë qatë Kur'an, që ka shpallë Allahu para 14 shekujve, qaj Kur'an, qaq i gjallë, edhe qaq i fort është edhe sot. Zgudzon ti me Elon Mazdore. Nuk jam të thonë me esë me deve, ti esë me Lamborghini, esë në më thonë me Bugatti, esë me shfarë me keri në matë mirë mbotë që është sot. Feja nuk të ndalon një gjatë tjilë. Andaj mjetet bashkohore, dhe nuk vinë desh me burimet original, originalitetin e burimeve që e kemi. Se shpesh një kur folim për bidatet, vinë njerëzit nga ignorancë, dhe po pse ti e përdor mikrofonin. Ose për shembull na bëj nëpse ti përdor iPad-in. Nuk vijnë kundërthanje metodat bashkore, mjetet bashkore me organizitetin e mendimeve, botkuptimeve. Unë po të flas o njëri për botkuptimin islam. Botkuptimi islam ndërtohet mbi Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, jo mbi mendjen teme edhe tonën, jo mbi filozofinë e linjës apo të perëndimit. Kjo është organizeti i mendimit. Ama mjetet bashkore të gjitha që janë të moshme dhe nuk vinë desh me fjalën e përdorit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur në Medinë. Ka jetuar në Mekë, Mekë s'ka buqësi, ka tregti. Medinë ka buqësi, se toka është domethënë pjellore edhe ka lagështi edhe bëhen hurmat. Kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, i ka pa banorët e Medinës e kanë bë pllenimin e hurmave mekanikisht, në kuptimin që hurmat janë si kivit. A e dini se si kivit ka mashkull edhe femën. Edhe hurmat ka drum mashkull edhe drum femën. Edhe duhet me bo plenimin. Zakonisht, ju keni mësu në shkollë, plenimi i pemve bëhet në përmes errave apo insekteve shpenzve. E te hurma, plenimi bëhet mekanikisht. Në mund, katunari, bujku, shkon te hurma mashkull, në rangët e veta, e qëtë atë plunin, e merë me dorë edhe e vënon të hurma femën. Edhe pas taj, ajo hurma femën dhe mënë e jebë bereqetën e vetë edhe i bon hurmat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka jetuar në Mekë se ka ditë këtë rend. Edhe kur vjen në Medinë, e shef se muslimant e bëjnë plenimin mekanikisht. Edhe i thot, pse po lodheni sa e që ka shujtë Allahu, ka me darë si bereqet, s'ki nevoj ti me shku me bo plenimin atë mekanikë. Edhe sahabe të kujtu që kjo është shpallje, çka ka thonë Muhamedi, se me kanë dëgju, shikoni çka do të më thonë kjo, domthonë po tregon se edhe në gjëra të thjeshta sahabët e kanë dëgju pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Jo sot ti për shembull farze, në sunete refuzon urdhën e pejgamberit alajhi wasallam. Edhe këtë e lën. Atë vjet
hurma nuk jep bereqet. Kuptimin që bëhet veç bërthama pa buk për rreth. Edhe tash kur vinë me mlerë ata bereqetin, e shohin se s'ka hurma, shkojnë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Çka na thotë që janë duhet. Atë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hadithi është sahih Muslim, antum a'lamu bi umuri dunyakum, ju më mirë se unë e dini punën e dunjas. Unë e dhash propozim dunjaje, propozimi jam nuk e propozim feje. Skepi Allahu dhujara, unë mendova se pse lodheni ju kot, se disha këtë punë. Ta ju e dini dunjën më mirë se unë. Andaj shaka të bën me dynjo dhe nuk është e lidhën drejt për zetit me adhurime dhe me rituale fetare, ati i qëtihadi është i hapun, sa ma shumë shfizoje edhe sa ma lartë, dhe për të nuk ka ku një farë problemi. Andaj, kemi nevoj që na të bëjmë balansin mes originalitetit të burimeve dhe bashkohësisë mjetëve që na i përdorim. E dyta, kemi problem të bëjmë balansin mes ekstremizmit dhe liberalizmit. Për shembull, atë që përmenda pak më herët, po ta tregojnë në formë tjetër. Sot, shumë bëhet bisedë në për media zakonisht, media të jo muslimanve, po fatkesisht edhe në për shumë oda muhabete është e muslimanët e tonë. E që në kanë dollë do ekstremista, do njerëzit tash do më thonë që nuk e duroj mendimin tjetër. Edhe kadal, kadal, edhe ti si aktivist islamik, që ndoshta nuk je në rreth me ta, fillon pej ndikimit të opinionit publik, medias, po ndoshta edhe pej disa arsyve personale tuja, me fillu me shiku keq ka ata. Ata e në vlozit e të në fej. Mu në pas menime ndryshe për teje, ama një kibre, një islam, një Kur'an, një pengamer, sallallahu alaihi wasallam. Edhe fillon ti kadal, dhe më dhe me bo temë ditore, po, ka ekstremizm, po, mi përkra dhe më dhe në qafirat, kur të flasin media se të shqiptarët ka ekstremizm islam. Është e vërtet, fetarisht, argumentet fetare flasin se ka mundësi të ketë të prim në fejtë që gjuhën sot i qutë ekstremizm. Edhe Kurani dhe Suneti e lufton kategorikisht ekstremizmin, i jakum wal guluve fit din, rujun nga të primi në fej, thot për nga meri së rallohën, dhe shumë argumente fetare ka. Edhe na si hoxhallar, edhe si musliman, duhet vazhdimisht jemi vigilant ndaj fenomeneve ku den shesh të primi në fej. Por në të njëtën mas, edhe në të njëtën vigilenc, duhet me qenë karshi liberalizmit, kur njëzit i shkelin regullët e fes, ne më në fes, kur ketë haramet bohen halale, mos ka haram në fej. I njëjtë nivel e ndjeshmëri du të me konë. Jo t'i veç, kur shojsh në të prim fej të kritikojsh, e kur shojsh qëndrimit liberale që i shkelin ketë normat e fes, dhe i kalojnë shenjtërit e fes të me heshtë. Sa të ti nuk je i drejtë. Andë kemi nevoj me bo balansin, mes refuzimit të ekstremizmin të fej, si parim i shenjtë, po një ashtu edhe refuzimit të qëndrimeve liberale që nuk përputhen me parimet fetare, ka shi fenomeneve në cilët bëllëveqojnë. Gjithashtu kemi problem mes entuziasmit edhe plogështis. Shpeshe kemi bëllëveqojnë me djemë tri që kanë entuziasm, kanë vullnet, kanë energji. Edhe ajë donë boje shumë punë, donë boje ndryshimet mëdhaja. Edhe ti si ma i vjetër, si ma i ditur, si ma me përvoj, e din se ndryshimet nuk dodhin brenda ditës dhe natës. Edhe e këshilon, edhe korrigjon, ama, kjo nuk duhet me qenë logari që qatë tri, entuziasmi që ka, vullnetin që ka, energjin që ka, me hup ketë edhe me bo, me kaplu plokshtia, dëmbelia dhe përtërsia. Se na kemi pasaj, nëse kemi entuziasta 2, 3, 5, 10, 5, 10, e kemi gjumasha me qindra dhe me mi. Sa të dhem se aj për e te pronë edhe për ngutët, për gabon se për ngutët, që ashtë duhet me dim ta që po flenë. Që është me ty në gjami, është me ty në saf, me ty është, mirë po, asë ti punë të hajrit nuk e nisë, asë nuk një mon bilëm. Në mytë barabar, du të mi kritiku këto fenomene. Sikur se kritikojmë entuziasme të prum, ashtu du të me kritiku edhe plokështin që gjindët në të mesin e shumicës së trive tonë. Gjithashtu, antagonizmi që ndodhë mes interesimin për tyri shkencore dhe atyre fetare. Për shemull, nëse ka momente të caktu me shëqirin tonë, nësë diku shkën më bo hoqët, lenëve se s'na du në hoqëllë në du neve intelektual. Ti dhe thotë kërëshef se të mësu shkencët, lenë e s'na du neve shkencëtar në du neve hoqëllë. Qëndrimi i drejtë, në shka në du neve edhe hoqëllë edhe shkencëtar.
Edhe shkollimi o gjallarve nuk duhet me konë logaritë të shkenstarve, po asë shkollimi shkenstarve nuk duhet me konë logaritë o gjallarve. Sa ata dytë bashkë mund me qupë popullin për para, vetëm njëna grupë nuk mundet me endimu një popull. Ama për shembull ndodhë shpesh, cilët ma shumë na duhen eve? Edhe njës debati gjithë natën, do shtetë nuk sotët, dytë na duhen eve, pa ku një farë dileme. Edhe o gjallarë, edhe shkenstarë. Antagonizma që lindin në organizime tona fetare, që nuk i kemi na shumë zhvillume, mi po i them këtë fjalë që me qenë si një udhërëfyjes për të ardhmen, me zbindjes absolute ndaj liderit dhe mungesës së të rësishme të bindjes. Për shembull, tek gjematet e turshve, sidomos të tarikatet e Turkisë, gjemati i bindet shehut liderit vetë me bindje totale, a i zdin kun janë mi thonë jo. E kjo nuk është e shnosh, asë për gjematin e asë për individin. Por edhe me u bo ketë çdo njeri gjemat në veti, si ndodhte na shqiptarët, edhe kjo nuk është e mirë. Andaj, mes organizimit, do më thonë ekstrem, diktatorial, edhe decentralizimit ekstrem, që se cili nuk konë gjemat veti. Asë kjo së është mirë, asë kjo së është mirë. Na du të mësohemi, që të tëjmë në gjemat, namazin e kina me gjemat, haxhin e kina me gjemat, agjërimin e kina me gjemat, edhe jetin e David me pas me gjemat, edhe gjematit me pas kryin e vetë. Po aje kryja nuk është pejgamberi i Allahut, që Allah e mbron prej gabimeve. Është njeri si kur se na, ndoshta ka dituri ma shumë se na, ndoshta ka përvoj ma shumë se na, po aje mundet me gabu si kur se gabim na. A ne kur gabim, si që i than, dhe më thonë, Omerit, radiallahu anhu, Bubekrit, do t'jemi me ty nëse jenë drejt, që ardi që gabon, na të korrigjejmë. Edhe kështu edhe na me konë më vëmë të partë tonë, dhe shkoft imamat e xhamisë, dhe shoqëllarët e tonë, dhe shkretarët e shoqatave tonë, dhe shkretarët e organizatave tona, duhet me qenë domethënë me imat, me sy kritik, me respektu, me nderu, me i dasht, por në momentin kur ata bëjnë gabim, i thonë kadal. Deri këtu e patë mirë, të respektova, dashta, nderova, këtu ki gabim. Edhe kjo s'ka nevojë me bëu për çamje, po thjesht korrigjo, ecim përpara. S'ka nevojë pini organizatë më bëu 2, pini xhamati më bëu 2. Kur të ka gabime, dhe më thonë me u korrigju. Andaj kemi një problem, mes asaj që është bindje totale, ekstreme, absolute, ndaj liderit, edhe asaj që të mund të zomeni për kërkan, unë jam dërgjohëm veti, shka të du bëj, kur du, që e kjo maherët të nënë shkup, unë me fjarë konkrete, vë të regoj, fëshin të vlazni, djemë të mirë, punëtora, vetë kumë le, vetë jetoj, vetë kam rdek. Po së është ashtu, së shke e sa kjo fjarë, është e vërtet që ke lindë vetë, ama ke lindë që tjetësh me njerëz, edhe puna jote ka me qenë drejtuar njerëzve, edhe dalon kër punohet në gjemat, edhe dalon kër punohet, vetë bereqeti është në gjemat, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jedullahi ma al gjema, dora Allahut është me gjematin, dhe thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el gjematu rahme, gjemati është me shirë, vel firkatu adhab, e përçalja është azab. Normalisht se ka edhe elemente tjera të cilët janë domethënë probleme në arritjen e suksesit, bëjmë balansin mes originalitetit të metodologjisë tonë, burimeve tona dhe mjeteve bashkore të ballafaqimit me realitetin e xhahilit, po mendoj se këto që i tham do të na mjaftojnë nëse i mojmë mend dhe praktikojmë për të përmirësuar domethënë kalitetin e jetës sonë fetare. Lutim Allahun xhelal vazhdimisht në dije të dobishme dhe vepra të mira, në sinqeritet në fjalë dhe vepra. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.